Muzika, në base nuk do të klasifikoja se cila moshë trathon apo unë flas gjithmonë me këto statistikat e mia dhe me përvojën e punës time, mm-hmm. tek un vin gjithmonë familjar dhe mosha që kanë një marrëdhënie, që kanë në familje dhe mbase këto të rinj nuk është e vrasin shumë trurin për të ditur dhe nuk mund të paguajnë për këtë mm-hmm. për këtë lloj për të investiguar njëri tjetrin. Ndërsa tek un vin familjar dhe un vazhdoj të qëndroj tek pjesa që tradhia vjen flasin për meshkuj gjithmonë nga mosha 40 e lart që ka më shumë akses për të. Sepse mbase edhe shumë vite martesë, mbase edhe ka kaluar në tjetër standard marrëdhënia dhe këto janë më të disponueshëm për të trajtuar. Të pak flas gjithmonë me prova dhe statistikat e mia, nuk e hedhin poshtë që edhe djemtë e nuk trajtojnë, por nuk vinte kum për të paguar dhe për të zbuluar, sepse kanë shumë të kollajt ato dhe ndahen dhe mbaroi historia. Ndërsa pjesa e familjare janë pak më të ka çështje më delikate, fëmijët e tjerë në mes. Po këta meshkuj që trathojnë, këta familjarët, nga cila kategori moshe femrave janë të tërhequr, ato çfarë vini zbuluar? Ato duan goca të reja, nëse një mashkull i martuar do trathonte familjen e tij, synon gjithmonë te këto moshat më të reja, sidomos këto meshkuj që kanë një biznes, kanë një gjendje të mirë, aty synojnë tek goca të reja.